që kueste e radhe televizionit Tyri Blu, për shëndetje. Ndjej knasin që sonte në këtë mbrëmje, tek ne në studio kemi dy shahirat shqiptar, bëhet fjalë për Isuf Erashitin dhe Mehmet Petrovcin, po ashtu do t'i bashkangjitet edhe aktori, regjisori i mirë njohur, Adem Kicaj, me cilin do t'i diskutojmë për të dy shahirat rrëth karierës së tyre në përgjithsi. Atëhere, Isuf, për shëndetje, mirë se në ke ardhën këtu në studio. Për shëndetje, mirë si u gjeta në këtë studion të prekullushme, kanë mërgim ku besoj porosia ju shkon gjdo shqiptari ku i thot bukës buke ujtuj, tingulli i fjales shqipe, tingulli i kongës shqipe, tingulli monologeve, ku ju jep hapsirë gjdo artisti me vlera. Pra në rrë faleminderit për ftesën. Shumë faleminderit për këto fjalë të mira. Mehmet, përshëndetje edhe ty dhe mirë se na vjen. Faleminderit për ftesën, mirë se ju gjej. Mu vjen mirë që në këtë studio jemi me Isuf Rashitin, Adem Kicën, edhe me ju ashtu që na keni bë ftesën, ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe për juve. Shoku aktor, mirë se na ke ardhë. Shoku regjisor dhe skenarist në përgjithësi. Faleminderit, Mus Lisaiti, mirë se u ke ngjitur, zoti për çfarë dosh burr. Shumë faleminderit Adem Kicaj. Faleminderit, respekt për këtë sofër edhe për gjithë teleshikues të Syri Blu. Shumë faleminderit. Atëherë, pra, teleshikues, ishte një prezentim i shkurt me Isufin, me Mehmetin dhe me Ademin. Kënaqësia ime është që sonte në këtë mbrëmje do të ndajmë një kohë së bashku me juve, do të ndajmë një kohë së bashku me të gjithë dashamirët e muzikës folklorike, dashamirët e Isufit, Mehmetit dhe po ashtu me aktorin e mirë njohur, do t'i përpilojmë një jetë që vërtet kanë këta dy një karrierë, ashtë aqët gjënë që ja vlen edhe të bisedohet. Atëherë une do të nisem nga Isufi, pasi që dihet muzika fillon nga fëmiria. Dikush pak më herët e dikush më vonë. Isufi ka fillue miret një kohë gjatë nga fëmiria. Çka na thua rreth kësaj, Isuf? Kjo është një hyrje, do thotë që ta zhvillojmë atë bisedën aty ku duhet, pak për biografinë e juaj se e meritoni. Faleminderit. Po qysh familje, në familjen tonë për muzikën e kena, e trashëgim prej babës, prej gjyshit, babë gjyshim i ndjerë, ka lujtë në atë kohë, ka lujtë me qifteli, baba i mashtu i bjenë qiftelis, jo mirë, po e ka trashëgu, e mon prej fëmive, një ashtu une, e kum trashëgu, pra se me orë në Zvicër, kem qenë shoshrin kulturarës si, kem misë Sokolin Gjilanë, prej vitit 1983, kena marë rrugën për mërgim si gjdo, si shumica e bashkabdëtarve tonë, kuptohet për kafshat për bukët gojës, në mund 83-ën, ke marë ka, sot veç u bënë, thujse 35 vite, po folklorin, qiftelin e kumë dashtë me shpyrët e zemër, kena kënu për para, kumë pas fatësim të aku edhe me Mehmetin, viteve të dhejta, në për koncerte, në për manifestimet ndryshme në atë kohë, organizoj televizia, të në një kohë e ndërprem muzikën krejt, thuj se një 15 vjetë e lam krejt folklorin. E ndërprejtët për e rifilua, po? Po e ndërprejtëm një kohë, se mo vesh, më të honë drejtën edhe, ishke interesimi, s'kishke forë shumë interesim për kongë folklorike, si dhe mos kanë mërgim. Dhe të flasim bashkë për këtë temë pak ma vonë. O, po, në regullë. Une tash dhe t'i drejtona Mehmetit, për cilin kam vërtet ashtu një respekt, sepse ka ko kure kam takue herën e fundit para 30-35 viteve, sak nuk mundën të them, është një respekt i veçantë, sepse Mehmeti i madhë me trupi vogël, mirë për i thëshin gjithë me dy motora. Mehmet. Turbo. Urna. Turbo.
Po ti edhe ti ke filluar me siguri shumë i ri, megjithëse i vogël ishe në moshë atëherë unë në trup, atëherë kur të kam pa, mirë po zani ju të tingëlloj ke... La maj vogël. Anë mban anë moravës atëherë. Musa, unë të thëmë, për herë të parë ku fillu qysh si fëmi me këndu, përsh, pa, ma herët ka këndu edhe baba im, mi i qashtu, po në shoshninë Zene Lajdini jo më inkuadru, ma ndaj shkova si student në Prishtinë, shoshninë Kosova, edhe ati një vit, ma ndaj si sufi që tha, u desht me ardhë. Në përëndim, edhe këtu fillum në për klube, koncerte, zbashku me i sufin. Por një kusi tha i sufi, na u desht me ndërprej, jo u desht me ndërprej, po koha shtu, jo lufta në Kosovë, edhe raro pës, folklori nuk e dojke jo, po se ndëgjojke fare. Pas 25 vitesh, i sufi, prap u taku me i sufi rasisht, edhe ja fillum, kë e hapi një studio, edhe ati pa. Fillum. Do të shkojmë pak më vonë te studio, se do të kemi me siguri edhe çka të flasim për studion e juve. Po, Adem, çka kishe me thonën për këta dy bilbila, shahirët shqiptarë cilët jetojnë, veprojnë në Zvicër dhe eruin kulturën edhe traditat shqiptare? Po, une me vëmendje të përcolla ty që a bërë pyetjet edhe i përcolla dhe këta të ndërum, dytë, unë jam shumë i privilegjum për këta burra. Pse jam i privilegjum? Sepse, thëmë drejten, bash u koncentrova kur filloj i sufi me thonë, prej gjyshit, për gjysh dhe me thonë, o vlajem, darda pik nër dardë. Zotit ta jep talentin, talentin nuk blejet, e a i lindë, edhe të Mehmeti ka lindë, edhe të i sufi. Unë jam shumë i ndërum dhe i privilegjum që mërgatë, mërgatën shqiptare, edhe vetë studio që uët e këtu në dibura që ti kime i pytë masë ndaj për studio, e ka emrin mërgatën shqiptare, si ku që jënë shë televizionit. Prandaj, unë jam shumë i privilegjum dhe krenar për këta dy bura që jënë këta dy rapësot këtu, me endje me mishë dhe shpirt e kultivojnë folklorin e pastër në mërgatë. Vetëm një kompliment për këta dy. Shumë faleminderit për këto fjalë të mira, do të thotë edhe Ademi ka shumë çka të fole për juve. Isof, unë dhe të ndërlidhem tash, sidomos ku e thatë pak ma heret, se kur keni ardhe në Zvicër, sa ka qenën atëhere sharkia dhe qiftelia, sa janë dëgjuën atëhere dhe pse e keni ndërpe për një ko për të rikëthuje prapë me folklorin shqiptar? Po, kështu është, të mund vitin e 1983, kur ku mardhën e ku mardhën me një qifteli me veti. Ku ferën në një qifteli ndore këmë pasë. Dhe të qiftelien e keni marën prej Kosovës me veti? Po, për qiftelien e këmë marë me veti, edhe ku këmë banë unëm, dhe mund me babën edhe dyja gjallartë, aty ka pasë, me familje pak kanë qenë atë kohë. Sa vjeti ki pasë i sufat të re? Pa i mu 18 vjetë. Pa i mu 18 vjetë. E ta shtu banën 52. E dhe shtë ta lidhi, atëhere me familje shqiptarë shumë pak ka pasë. Apo në ke mujtë me një, që se ka qenë a i kush po foli për ku kom banë unën në cyre aty në Shliren. Edhe jenë konë, jenë akonë matë lidhën, shumë matë lidhën, me gëzim e pritë shamor dhe premtja se e disha që aty... Edhe pse rralë po matë lidhën? Vike e premtja, mas pori ju kumë shërby musafirëve me qaj, edhe u konë e pa më undër, qitelinë, bile, 2-3 kongë me i pritë. Dhe të vishin musafirë të kjo, apo? Po, që ashtë në konë të mund edhe, masën e klubet, koncerte ku organizojshin, atër në atë ku organizoj ke levizja, dhe më për shlirim në Kosovës, apo në aja... Do të qëtiptarë, në pritë qëtiptarë. Jena konë aktiv, shumë me Mehmetin, Republikën e Kosovës. Shumë kolektirë, po që amë qëti përmenit ashtë Mehmen. O dikur filloj një zbehje folklorit shumë, dhe mund... Ishte kjo para luftës? Po, ja, dhe mund... Para luftës, para luftës. Para luftës, po, konë. Para luftës, e filloj një zbehje folklorit, se hynën rrimat nërëshme në muzikë, edhe filloj një farë... Fillun me arpi Kosovës, edhe Tallava. Fillun dhe i stili... Do të fillun me arpi Tallava prej Kosovës. Kosovë, Shqipënije, Maqedonije. Po, po. Edhe filloj zhondri ndryshë, do mund të qiftelinë, më kemujt me marë në dorë, po... Bilqull me paskonë se s'kanë dëgju kërkush.
o kanë e kotë, por që anë tashtë nasë, unë si personalisi e logaritësha, qysh më ka prit në atë kohë publiku dhe qysh tashtë, për shemë, stilë shënë sytë një gjatë dhe ishke një dëshprim, dhe më thonë, edhe u tërhjekëm pak prej, edhe pse të shku në punë, apo të gjithë ka shpirt, flajke konga, lëpke shpirt i kongën vër lërike. Qëto ishke s'ka që kryesor, dhe më thonë, për shka e në dërpajta? Ju kuptoj, mamë. Po, me Mehmet Petrovcin, Mehmet, në thuj, si u takove ti me Jusufin, a ke jeni njoft edhe maherët atje, se kjo letjet për teleshikuesit, vinë të dytë nga Ana Morava, dhe thot Gilani, jeni njoft maherët se takoni këtu në Zvicër? Vetëm se në Zvicër, për para nuk jemi njoft asë njerë. Jemi të ku në për klube, shqiptarve, në lëvizja kërë organizojke, për ndryshë për para nuk jemi njoft. Edhe një ko, jemi zhduk, do me thonë, të ditë. Po, ju kërë ardhët në Zvicër, fillute dhe ju me këndue, apo ishte kjo mënyrë sporadike? Jo, une kërë këmë marë në fillim në Zvicër, nuk këmë pas asë shiftelime veti. Mirë po, në për klube, sidomos herën e parë në Sibnenja kemi fillu, mandejnë cëri, edhe kështu me radhë, a për shiftelime nuk këmë pas asë një herë në banesë. Nuk këmë kënu në banesë. E pa talon kongën një 25 vjetë nëse këmë përdor kongën asë njëherë. Dhe thotë, jeni nda repsisht në të njërë nga muzike për 25 vjetë? Jo bashkë repsisht, ndoshta ka qenë... Dhe shpia keni kënduën ndo njëherë, apo? Po, sigurisht që kemi kënduën, na i shoshnikur ka ardhë shto kemi kënduën, mirë po ma tepër ne në kanë detyru klubet. Me u taku, jo vetëm se me Jusufin, por edhe me tjertë shoshni, se nuk kemi qenë vesh në të dy. Pa ti ka qenë problemi që me i të bu njerëz, masën me të bu në për klube, se u kërkok e atëre. E për atë edhe mas të e për atëre fillum. Mirë po një ko ndër prej, me Jusufin sigurisht një 20 vjetë nuk kemi ndigju fare. Për fatë, më falë si pëtë në projnë bised, në ashtë akina i pytje, për fatë e këmë kënu një kongë, Kongën e Avdis, veç me Qifteli, kesh me një koncert të këthevan, edhe kopa Qiftelin, aty në i kisha magacinin e Alto Parlonta, vesene ku i mbajsh, edhe qatë di qysh kesh i mërzitën edhe kënua Kongën, edhe këmë postu në Facebook, ku me di që ka prejke edhe trëp, më ka shkru një koment edhe, a, thash dzuna që thash, e këmë thirë me metin edhe vërë, thash qysh, thash hadë pianismi apet. Do thotë, fati i Facebook-ët juve... Po, jo, po, une nuk kam qenë Cyri, une kam qenë Kanton Glarus, pak ma largë, 100 km prej Cyrit. Edhe mande erdha në Cyri, edhe ati ma ofër, edhe fillu në bashkëpunimin. Kanga e Avdijes, është jo kanga dhimshme? Po, është qamilit vogël, ndjerës, është një njëllit për mu, personalisht, një mi vogël mi vlerësu ata njerës gjigant, po, unë një më rritëm në kongë. Gjë mundën vetëm se pak kështu live? Mujna, pa vegël heqës. Heqë pa vegël, pa. Jo. Heqë pa vegël. Thuja vetë së kërë që ke kënu në atërë. Pa, që është. Ja, që alë me mjetit, dhe një fjallë. Pa. Do thëtë pa vegël, për teleshikuesit, pa vegël në këtë mënyrë të ngrohtë, ashtu në atërë shumë si që jeni. Jo, more kesh neve, ko vlatu jo janue, o rike motra për ty tu i mendue, me shfar vojse ty me të mardue, avdija i motre so. Shumë falim djerit. Adem. Në thu një dy fjalë pak për këto kangë, ka që të vjetra dhe me vlerë. Që ka me ndonë ti? E, une inderum të ju zemra këtë nuftë. Kjo kangë që dun nga zemra këtë në dy rapsotve dhe ti që i pyte. Kjo është ju këtojnë vargjët gjerë shfishtës. Kjo del prej Osakukës, vajtimi Avdis, Avdija i Vranincë, Marabur, një vlaj vetëm, një motër në qesë të qenisë, në vekë, javrajnë malazest, thotë, qka me bojë motëra mjerë. Por, osa kuka, me shumë trimat vetë,
ka dalë të cupë bimolit zi se alës ke pa shqiptarë me sy dhe ja marrin gjakin avdijës. E zemre ju e ju knoftë, këto e në vargjët e gjesh fiqë se sojnë dërum, konga o sakusje, i sufrashiti, ja thavajtimin e avdijës. Këta do t'ja thojnë, pak më vonë do t'a kene rastin edhe për disa kangë tjera. Po. Une jam i bindën sepse teleshikuesit kanë nevoj, sidomos erinia këtu në Zvicër, ta shofin i sufin, me metin, shakia, qiftelia, let jehoj, edhe është në duke të kove të fundit, ka marë një vërtet of të madhë, një ovë ka marë. Shqiptarizimi është të mbetën aty, duhet të kuptojmë dhe gjana se mundëm edhe nga dalë të largomi nga shumë qka. Isof, cilja është kanga ma preferume që ti ndoshta në ato momente ma të fështira, nga njeri ja fillon me ato fjalët e tua, për ta qetësuar vetën, se mërgimi i ka këto... O neve se... Me gjithë se si këntar, unë i kërkojnë djesë, si këntar nuk ka kang i cili këntari nuk e ndjenë duke të në shpirë. Mirë, po ndoshta jonë fjalët të ndë një kangës që detyrojnë për qetësim. Po, na si unë turë në mërgim, dhe më honë, si ardhëm për një vetë dyje metëm 14-14, nuk dina zë vetë sa kur këthejemi, u ma shumë këtim gjallin më prekin shpyrë, dhe më honë, kongë të gërbetit, si dhe mos konga, kongë për nonën, për babën, për më më dhejën, këtën kongë që ka me të vërtit më, i kënoj edhe me zemër, edhe me shpyrët, edhe më mjopin shumë, dhe mënë, më afrojnë shumë nga të vend lindjes, nga të ofrëmet mi, që ka i du me shpyrët e zemër. Ju kuptoj shumë mirë. Do më në kongë të gërbetit, i kënoj, kuptojt, mas kongëve të gërbetit, në ashtë tam lejot me full, kongë prioritare, dhe më honë, këta këna bisedu edhe me regjisorin ton, vivje ku edhe të të full edhe për regjisorin pak. Edhe me metin këto kongë, kongët e dëshmorëve ata i kom dhe mënë kështo mas kongët të gërbit. Êshtë në ndonjëra nga këto e vequme? Po larkë të jojë nënë. Larkë të jojë nënë. E, larkë të jojë. Mehmet, kur ke ardhë ti në Zvicër dhe si e ndinë vetën apo thjeshtë larkësien nga vendlindja jote? Kur ti ke qenë edhe një mësues atje të këne? Për herë të parë në kumarë në Zvicër në vitin 1978, këmë punu si student 4 mujë. Mandi prapë se punojësha si mësus edhe kër ilëshëshmi fëmin pushim, këshim 3 mujë pushim, edhe në 79 dhe në cëri këmë punu një mujë, prapë jëmë këthi. Mendojësha që me shku me dhe në provime, kërë këthe jëva më qunë në shtarë me njëna. Edhe meta, në 82 në kumarë i regullt, për herë të parë në kantonin e Ticinës, se tha, i sufi me një qifteli edhe ata prej shkupit për të ardhë. Hiq pa e dit as kush. Edhe atë prej atët, më ndaj u tërheqa në kantonin e Glarusit. Edhe cilë është kanga që ty e të prek një shpirt, që ty e këndon me dëshiren matë madhe, i e kushton vetës, si pike parë, për ndjenjët e tua, për vendlinjen mi, ndështë edhe të ti janë kangë të gërbetit, apo? Kangë të gërbetit, mas të e përmi, edhe dëshmorë, si tha i sufi. Sidomos në kohën e fundit për dëshmorë shumë jemi të. Une dhe t'i drejtojmë prapë regjisorit edhe dhe t'a pysë sa është mërgata orientume në Tallava dhe në kangët e vendlindjes apo thjeshtë në i thëjmë kangët vendlindjes a kanga bëhet për gurbet apo për gurbet qari. Po, mas pari të falemneroj për pyqen shumë edhe du me i përshëndet teleshikusit, sepse jemi prej mërgatës shqiptare, këtu tash. Dhe më thonë, vendlindja është këtu. I sufi ka arme qifteli edhe Mehmeti, edhe ne kemi arme traditën, ku do që qkojmë e marme traditën me vete. Sa i përket të zhondrit muzikës, që me bërë pytjen, sa është e mirë filta dhe sa është talavaja, këtu në mërgatë. Po të thëmë drejt, une isha vitin e kalum në Prishtin, të e gjeru një emision, edhe e takoj një rapsod, një instrumentist të mirë një orë, Fatmir Makollin, edhe më përshëndet, thot, Guadem Kicaj.
thot për me urujt folklori, burimor, shqiptar, ruhet në mërgat, të ju. Në studijen e mërgatës ku jeni ju. Thot për Zotin, që e po të përshëndes nga zemra, ne më të kjo në kolegëve. E përshëndesim edhe ne, Fatmirin. Fatmir, edhe je i mirë se ardhën këtë sofrë, erdo kur do. Byrëm në të bapës, po thamë, po kjo është e jona. Kjo është dritarja e mërgatës. A demi ma popullor që po shprejët. Për Zotin, thot këtu përruat. Tu i falënderu që ti buri edhe që ti buri qëto. Këta bura kanë, si kur ti që ke bërë një shpitë madhe televizion, këta bura kanë bërë studiot folklorit burimor, pastër. Talavazizmi është virus, për fatë keqë. Por, këtu në këtë instrument së në hinë virusi, se nuk duron kjo. Kjo është duron virus. Jo, jo. Kjo është, nuk duron, ka duru furtuna, intriga, po dhe ka mbetë si është kështu. Kjo e mund të lavazizmin. Adem, une dhe të ndërhy këtu, sepse Isufi edhe Mehmeti tanë atë ndërprerjen nostalgia, me siguri juve ju ka prek, dhe keni rifilu prap në bas një periude të mereni me muzika, po thjesht me folklor. Veç më falë, du me të ndërmyj pak, shumë kërkoj falje. Por, se ndoshta dhe unet në yna... Jo, shfa falemderi që ndërmyjne, por kështu, muzika të lava është muzik, aja është edhe e të knoq, aja të knoq shpirtin, por, ta dalojmë shopin për sheqerit. Cila është e bardh, shopi është maj kuq, sheqeri është i bardh. Me dalu pak. Du me thonë, du të me dalu e të gjëra, kurse, se sa është e ju në ajo, vetëm të nderuare ju, të dashur ardhëdash, rapsot e dini, se qka është talava edhe qka është folklor. Du të dajmë shopin për sheqerit. Nuk përdojna as mej në nëshmu ata të cilit e këndojnë talavan, mëse dhe edhe ajo është artë. Artët jënë... Muzika është muzikë. Muzikë, të lutë. Por e bënë një komparacion, sa është kjo, më thaë, sa është kjo këtu prezent, prezent, sa është folklori pasër prezent, për besë është të i falenderu studios në mërgatës, që ty në dy bura, o i ndërru. Edhe shumë rapsot dhe tjerë, që për i përshëndesë. Vinë gjithë rapsot? Po. Sidomos, në basë rikëthimit, Isufi edhe Mehmeti do të flasim për këtë studion, sepse për të leshikuesit është edhe studio e folklorit shqiptar. Isufi, në thuj diçka rrëth kësaj të lutim. Po masi e thira Mehmetin edhe erdhë fillova ideja ime ishte që e poshë shumë mangësi dhe më për folklor, si dhe mos në mërgim, thash ja shtasht me bo diçka. Ja, kur më heqë. E kur ka qenë në kjo, Isuf, për afërsisht? 2 vjetë i banë. 2 vjetë i gjysë me i banë. 2 vjetë i gjysë. Dë më honë edhe këna hop, e këmë thira, dhe demin si regjisua, se një dhe ko e gjatë, i këmë thonë, hajde këtu se dëshë përvimtihma jote, këto e në puntua, dë më në shka naknojna, te e këse melodi krejt, po përvim puna se për folklor me bodi, shka dhe ja këmë hop dherën, dë më në jenë konë tëftume, jenë tëftume krejt rapsot, pa ma parasysh, pe kajtë vjenë Zvicra, Italia, Gjermania, qëli kanë sa kanë interes ata, dëmonë në studio, kongët e dëshmorve, krejt i je këmë na dëmonë, shpenzimet e, veç a në gjendje me kënu, dëshmorve, kongët, qefit ato sene. Si quet studio? Po, Ademi e ka, me Ademin edhe me metin, studio e folklorit burimor, dëmonë mërgata shqiptare. Mërgata shqiptare. Po, dë thotë, kjo është vetëm se për teleshikuesit që din, ndoshtë edhe kumë orientu. Kumë orientu, po. Shumë i ca e din, do më thonë, këto është një falimderim i veçantë është pra demin për ndimin, si na jepë gjithmonë këshillat, i pranoj me gjithë dëshirë, se aspektin e tina nuk i përshina. Do të bashkëpunimin e kini gjithmonë ta pranë një shka. Ademi është regjisori studios, do më thonë kjo ka ato përgjësit e veta, kjo e din ku du të me reagu, e din ku du të këtë nga shëneve që ka, së përshkojnë a mirë, nga thotë, nga i korrigjon tekstet, është pune regjisorit, është kja dëmë thonë. Mehmet, une dhe drejtona të ashtyje, mu e më vjen mirë, kur vërtet shqiptartë bashkëpunojnë me zveti. Sa jënë vërtet shqiptartë
lidhën këtu me zveti në mërgat, që ka me ndonë ti? Se mune kom një respekt për regjisorin Ademin, mirë po dhe të ndëgjoj që ka edhe tjerët, se një Adem me një lule nuk më barë. Bashkë, bashkë. Janë të lidhën mjaftë, mirë po të ne, unë po flasë tash për studion, masi ke fjalla për studion. Pikrisht, po. Vinë prej Italisë, Gjermanisë, i pritmi edhe Jusuf ju thotë, je, është dera hapën, pa marë parasysh, në qëfar kohë e vjenë? Dhe vëdhën, vetëm se në lajmëroni, në i lajmëroni edhe Ademit, edhe me njerë, dhe më dhënë, na nuk e kemi veç studion. Ky punon, unë e punoj. Jemi dhe zëtë shpije. Zëtë shpije, atëre. Kena obligime tjera. Po, ne po flasim, mirë po dhe të shkyqimi për pak për të dëgju një këngë, për të rikëthyre prapë, Jusuf, cilës këngë do një tja thoni? Po, përkënojmë një këngë dë vend lindjes, në më një këngë nostalgjie për bjeshtuna. Po, është një këngë e vjetër, shumë pak e përdorin rapë sot, nuk e di për shka, është që e tyne, po na kena zhjelat këngë, do të kënojmë sonde në emision. Kënojmë edhe këngë tjetër, edhe treja. Atër e pra, këngën e vëllindjes të dëgjojmë që të rikëthemi prapë në studio. Larë për një jetë të e dhije
Adem, po. Kodra, me këtë kangë kaq nostalgjike, e cila flet më shumë për vendlindjen. Çka na thuhet tjerë edhe kësaj të çka? I ndërruam, por atë na tha më herët se muzika mirëfillt, rapsod të çiltërt, pastër. Perla, kong, perla. Çamili i vogël ndjes pastra me shpirti i pastë. Ai legend, ai e ka komponu këtë kongë. Në ato vende të të bjezhët Gjeravic, i ka pa vashat të mledhë Borovnica. Po qysh ato vashat bukrat Dugagjinit, Kosovës, e Shqiptaris, dhe më thonë kjo është një kongë epike, lirike, e vendit. Kongë e vendit e bjezhëve më të mirat, bjezhëve të qarit, vendit Shqiptaris. Me siguri edhe Mërgata, Rinia, kanë nevoj për këto fjalë, ka që të mira që leta din ku është Gjeravica, ku janë vendet, vendlidja. Në të bjeshtë Gjeravic, është Borovnica, janë të gjitha gjethet më të mira, që është medicina, të bjeshtë kënë medicina. Une tash, në basë këtinve fjalëve, ka që të mira, dhe të drejtojmë Isuf, tani me kangë në latë pak për shtypje neve, mu edhe ademit këtu, e unë ju kësha përësitën të vazhdojmë edhe me një tjetër. Po, që ka thua e? Po, kësaj tash do të prezentuemi me një kangë për Jusuf Gërvalën, po herojnë e gjithë shqiptarisë. Ta dëgjojmë pra për herojnë dhe artistin Jusuf Gërvala një kangë. Jeta jote ne u
Faleminderit shumë për këtë atmosferë, për një artist, për një hero. Kanga e mërgjimtarit, loti mërgjimtarit, vujtja mërgjimtarit, gjithçka kanga e mërgjimtarit. Adem, pse i këndojmë kaq me mallëngjim mërgjimit dhe atdheut? O i ndërum, i vetëmi popull, është popull ynë që është migruar mallëngjisht. Me mall, sepse kur ka ardhë një gërbetqar, o shu një mahal, një katun me për cjell, edhe me lotë të ujkajt, sepse atë burë nuk e kanë pa me vitet e tonë, edhe është ajo mallëngjimi i mërgimit. Sidomos prej skamjes, e dikura prej politikës, kur nuk në kanë dalë ne gazepi. Tash, shëqyrë zotit, mi falenderu, mërgimi është bon mild, është lehtësu, sepse dy ore kemi. Tash, jemi afru shumë me vendimin. Jemi afru me dy ore kemi Prishtinën e kemi Prishtinën. Une, dhe da pys me Metin, kur ke ardhë në Zvicër, me qka ke ardhën me Met? Lutem. Me Metin Zvicër ka ardhë me tren, për herë të parë. Dhe më thonë, kemi vanua ti 24 ore, këtë dhjo. Me tren prej Bujanovcit, dush keme ndru në Austrin, Shfarcak, dhe derin në Lugana. Isuf, ka qene në atëre një të adit, kur vishim ne këtu në Kufi, në mërshin një farë kontrole, ka qene mjekësore atëra, po? Po, në buks. Po, ka qene vërtet. Atje, masi po e përmen këtë kontrolimin si në bëjke, atë qivitelin si e përmena ma herët, ka nërmullo ke rosti, hypësha për mi vagona kënësha, s'kishin qare pa më gu se u deshin me inat kontrol, të u prit e kështu më gojshin, do për qefi, do për zorit, që aty ju bëjshë apotera. Po, e vërtet, të konë. Ajo është e malëngjyme inderum për mërgimin, sepse e konë e ronë, ditë ronë e në konë, kohë të ronë e ka qenë ato. Kënohën tekstet që pëjknojnë i sufizën, kur mas pari shkova, pa buk më kaloj dita, ja banëgji qilova edhe unë me lypë nuk dita më, o burë dhe. Ku kanë ditë këta kajnë të shku, shkajnë të bon, unë të jaj tjetë. Asë një fjallë. Ashtë, lutëm. Ajo konë, sot shqyqyrë zotit, është letë, është letësi, mësohet, gjungë të huja, mësohet në shkolla, mësohet, nuk e ke represjalin, nuk e ke shkaun më për para, nuk e ke më, ajo që kjo ka qenë armë, o burë dhe, atër, nëse e ke pas, ndesh një pushk, ndesh një revolën, ndesh një qifteli ma e ndorë, për sërbet. Dhe të të, kjo ka qenë në goja, e cilja ka folë, heshtur, për një bashkim të popullë shqiptarë. Universitetet kanë qenë sofrat, odat, kurse studentet kanë qenë qëta bura, shahirat. Mes odës, kultura dhe historia dhe mes kësa është zhvillu, dhe është vun pak. Une dhe të përsi sufin, shemull, sot ata cilë dëvin nga tje poshtë në kanë neve, tojnë pushkoj të daja, të mingja, apo dikun tjetër. Po atëhere, kur jemi njësën, e kemi ditë se ku pushkojmë? Ja. Ja. Si cili... Ku ka mujtë. Ku ka mujtë, edhe si cili duar të fatit, si thojnë. Po shkoj, po nuk e di ku do të flej, nuk e di ku do të mëri, nuk e di ku po mëri, nuk e di ku po ponëj, ato në konë në atë kohë për shemë. Tashtë është ma letë, se tashtë shumë mire ceke për shemë, e din ku vjenë, e din ku shkonë, një ka hasë dërkejtë, si më gënë kur gjo, tjetër se. Atëre kanë pas një stacion, më duke të ishin në Banhof të akomi. Që ashtu? Gjithmonë. A i ka qenë në Banhof i Zvitrës apo i qytetit? Po, më varët të cilë qytet, atë të Banhofat. Gjithmonë Banhof në Cyrik, e më ndenë shpërnda. I kanë gjojt... Peroni nëmër një. Mërgjimtari i kanë gjojt urtarit që hezë dhe së mërinë asë kun. E është një rrimë. Por, për atë po i kujtojmë sot që shqyqyrë institucionit e bëjnë vetën, e bëjnë kushtet vetën, edhe për atë po e rrujmë. Adem, ti ndëgjojmë edhe një kangë tash në vëthue? Pa tjetër, me knasi. Cilën dhe të nëjthoni tash? Tek shkrusin e kena këto, dhe më të luftës, apo
ngjarjes tragjike, si më i me thonë, qëmë se guzojmë shprej, ngjarjes Kumanovës, ku humbën jetën gjitha ta djemtëri, u burgosën gjitha ta djemtëri, luftartë matë mirë, si kanë qenë, tira cene li tjetë, kohës li tjetë, ashtu. Nësë mujna me vlerësu, po një kongë për Kumanovën, Begrizën, për dëshmorin Begrizën. Une do t'ju pysë, kur është komponu kjo kangë dhe kur është realizue? Këto... Sepse kjo është pak një kohë e afërt me... Po, shumë e afërt është. Ademi tekstin a ka pru dhe më honë për afërsisht. Ademi, që kanë atu për këtë tekst? Pasi që është vëros Begriza, eroi, mas tre mujë unë e kumë shkru tekstin. Dhe të dy jeni tekst shkru si pak? Unë jam tekst shkru si, unë jam teksti, autori tekstit, edhe se e këmë thonë pas tre mujve, atëherë e këndojnë që ta bura dhe shift, edhe e analizojnë pak. Të dëgjojmë pra, që të rikëthemi pra në këtë tekst kangës. Urdoni pra. Eva.
Ali, ju faleminderit shumë për këtë këngë. Adem, na thuj, këndohet Shqip, sin Preshev, sin Kumanov, në Kosovë, Medveq, Malci, Shqipëri, Qamëri, dhe Malart, Begrisa, në Kumanov, Begrisa për Preshev, e kundërta, është kjo edhe muzika që flet Shqip, që e mbron Shqiptarin në çdo vend. Të në goja vërë se herojt nuk vdesin po lindin, edhe unë shumë emocionona kur ndëgjoj, dhe më thonë më nduva që se kom shkru unë këtë konga që bukur që këta bura e interpretu unë. Po, kur flitet për një bur, për një hero që i ka pritur gjitha luftën, edhe në Luginë, edhe në Preshevë, bile kom thonë aty nonë Kosovën e Shlirove, ja kem sy tash këse Kumanovën. Edhe fund është prekollu, rrje qetë se Begriza ty s'të ka vdekë, o i Shqiptari rrje qetë, krejtë që të vende që i përmenet i më ndërumë, këta rrinë qetë sa e nuk ka vdekë, pa e ka lindë. Lumë goja. Kështu që me përshëndes edhe familjen, herojt, edhe gjithë juve farefisë, zemre e knuft edhe ty. I përshëndesim gjithë shqiptarët, gjithë ata që flasin dhe frymojnë Shqip. Shqip. Shqiptetje për gjithë. Shumë faleminderit. Isuf, sa është bashkëpunimi juj me Ademin? Ne dojnë të flasim edhe për juve, mirë po kështu në pikat shkurta. Po, Ademin e kena shtyllën kryesore, më talë në rejten, në ndimon shumë, saj për këtë aspektit profesional. Në sijem profesionalista në nivelin e Ademit, po falimderës e ka hopë zemrën, edhe në ka gjetë, edhe në gjinët, edhe shonda dhe në gjinët. Dhe të vazhda në përlume në eve. Na, unë jam, me të vërtit, jam krenor, si e një Ademin maherët se... 25 vite një me Isufin. Maherët para se me fillu... Me studio. Dhe më në vesh një, e këmë thiri, këmë qështë të du me bo diçka për folklor, me me metin për këthejme apet folklorit, për në vynë dihma ju, të këshillat e tua, dhe të këthejme për Ademin, dhe të flasim shumë Ademi. Besoj bashkëpunimi, dhe më honë, dhe të... Ademi, emën i madhë. Në Shqiptari është. U duhet me mbajtë, u bërëse. Pirtademat në më kanë bërë. Zdo të thotë këmë e luftu, po bile këtë aspektin e vetë, letarun kulturën, letarun fjallën, e omël shqip në mërgim. Na nuk jena mo, ka gyrbeti, na jena të ashtë në migrimi, na problem me asimilimin, s'ka mo gyrbet. Mëndimi e më është, nëmonë jena ka shkum, ka migrimi, ka po krejoj na brezateri, po martohon, po krejoj në familje, ka po... Për mu më rëndësi është një meruj diçka shqipe. Asimilimi, une pëndërlidhëm tash me këtë fjallë, asimilimi, kjo shërkia jote, sa ndikon ndoshta që të mbetet pak ma gjata jo? Po besoj me këtë pelidha për të fjalla, jo për reklamim diçka, se shqyqër zotis kom nevoj për ato biznise. Po fjalla e folklorit burim morë, dhe me ndihme në Ademit, me gjitha të rapsot si po vinë, po i bojnë konkret të jynë aty. Mendoj si folklorit ja ka unë i shtymje, apet është mendimim se tjetër kush do të me vlerësu këto, po në bas fjallëve si po më thojnë njerëz, për shambull, si me të nivellit matë lartë kulturur, si më shkrujnë, më thojnë, dhe më thojnë, ja ka unë i shtymje folklorit. Po e shëllë vetë ku prezentona me qifteli, dikon për shambull, Terinia, e presin, me të vërtet e presin shumë mirë, si për para, po të ka dzoj, mu vetë më ka mërzime, ka pëdurë si disha si dështoj, të taj, njësen ku e din si dështoj, dështon mëse prek. E ta është i mbeson si ka prezentuna me metin më koncerte, po kuptohet, koncerte ku ashtë qështje, dhe më ndërrujtje straditës, se ka dhe klube ku nuk i preferoj, në përvejtë personisht nuk shkoj, dhe nuk kom ku, ashtë dhe me meti, po kom qef ma shumë me kontributi shka për folklor, masi qatë sinime kena pas, kuptohet, edhe njërë përthom mendimin e regjisorit. Atëre, mendimin e gjithë shqiptarve, unë i falimderoj gjithë ata që cilët vërtet i japin atë frimin kundër do gjanave, apo afrimin shqiptarve duhet
ta vlerësojmë. Para se të kalojmë tash në një temë tjetër, unë kisha pas qef ta dëgjojmë edhe një këngë Mehmet, çka u thotë ti? Do ta ndëgjojmë, do ta kënojmë na. Cilën këngë do ta dëgjojmë tash? Mallkimi i Loti Ushtarit është. Një këngë shumë me vend për tash për ditën e sotit është. Le ta ndëgjojmë gjithë aktuale, domethënë. A dhe më ne do të këthejmë pak për një monolog pas kësaj kange të kju. Po, me gjithë dëshirë, me gjithë dëshirë. Falim derit, atëre të dëgjojmë kangen e radhës pra. Një malkan Loti Ushtarit. Shumë falim derit. Dhe shofsht. A luftove nësot me hjek. Si t'ja bajmë simit e shkollës, kur na munigoni buka gojet. Jan do njerëz, jan do t'malkuem, s'ka pene bushk as kur s'luftuen. Preja dit që u shliru Kosova, komandanta u banen heroja. Macedonis, sot janë baju jetriris. Pani me zoti u vëret, merni buke në shtarit vërtet. Amen doni more shkret, Loti fëmive do t'ju vëret. Ju malkon Loti u shtarit, asaj pare kus jashe hajrin. Që kurs luftuat, ju erë dita e u pasunuat. Mos jam merë një buken jetimit, prej dëshmorve ju vjen malkimi. S'kem qenë kurshtu në per para, na kamajt besa dhe fjala. Ta shkret këto i kem harue, syt lakmija na i ka verbue. Kret, Loti fëmive do t'ju vret. Ju malkon Loti ushtarit, asaj pare kus jashe hajrin. Pashat zot kështu mos e peroni, nali pak e dhe mendoni. Se di kur do të bëhet von, një lezres do t'jetë për gjithmone. Jo dhe zes do tjetë për gjithmone. Një kangë shumë e qëllume. Ma te për dhe të pysim Isufin, Loti Ushtarit. Qëka do të tëtë për ty, Isuf? Po, kanga se këndumë është ju malkon Loti Ushtarit. Ta është në prej kangë ditim, dhe më si i shof, ata... Një njeri si kur pushk, ndorë s'ka pas, apo kur as mendi nuk e ka që me luftu, e qëkon t'ja merë një fond, i domë për shumë për ata njerë si kanë dhonë jetën, kanë dhonë gjymëtyrët, kanë dhonë
gjitha dhe mund t'jesh në kotë sotit ka pushkën t'losh familjen të shkosh për një liri, sot si e gëzojnë a një gjusë liria që t'u shtjithojna. Aj tjetëri si ka najtë kretë me një kontë tjetër, për shembull veç ka këshyrë, si ka mungu kur gjo, edhe sot si mungu kur gjo, e që kënë t'ja merë bukën ati fëmijo, për shembull ati jetimi, dhe më qatë një konë edhe motivacionet se e këmë shkru këtë tekst. Adem, t'lumët për tekstin, t'lumët për kangën, zbashku me metin, t'ja marsh bukën nga goja, që kanë dhe të thotë kjo, është shumë diçka e randa, po? U burë, kjo nuk ka vakë që matë, që matë. Ska peshë. Nuk ka vakë që matët. Por, i ndërumi sufrashiti nga zemra që e ka shkru në këtë tekste dhe që e ka këndu me gjithë të mojnë me metë. Për Zotën është një porosi për gjithë ata herojnë, për ata fëmijë të herojnëve, o bura, keni mërë kujtes, se që ata në kanë shliru, është mëkat i madhë, a i lot i ushtarit, sot, liri me piku, nuk ka gjonë më të ronë, si kur me të ra qilin në biko. A shifet, a shef dikush këtë? Po, i sufi e shef edhe shumë njerëz shofin, i sufi... Po, edhe shumë njës shofin, por ata që nuk shofin, që janë të vërbuar, këta ja u kanë filtru ata sy. I sufrashiti, me Mehmet Petrovci, zemra ju kënovë bura, edhe i shala... Falemder. Gjithmonë këndoni. Zemra i kënovë këtinve burave? Po, du me të thonë diçka, për shta dy. Unë jam regjisori studijës, jam i rept, në aspektin profesional. Për Zotën, unë këm kryu akademi të muzikës, të artit, gjitha që ka merën me artë. Kur shkojnë në atë studio, për e me ushtru diafragmen, që këj burë dhe që këj burë, në mënyrë profesionale, të e ushtru diafragmen. Por dhe të përshëndesin nga zemra, falë, të lutëm, mi gjenin, Rashidin, që e kemi kamerman të studios, patë përshëndesin, se e kam loqë ka dojnë, a e më dëgjën mund, shumë mirë. Edhe është punëtor. Edhe është punëtor i madhë, djali sufit është. Mi gjeni, mi gjen, emrin e ka mi gjen. Mi gjen, Rashiti. Emrin e poetit njerimit. E përshëndesim edhe ne mi gjeni. Edhe të ti përshëndes në emën tjera të sotë si Rushdi Ajrizin, e Albrin, e Isa Karajin, e Krejt, do të i përshëndesim nga zemra. Do të i ftojmë i tu. Po, por, dera e studios mërgazë shqiptare të Isu Vrashiti është hapur, shkruun, jeni të hapur veç për në. Atere, dera e hapun është ku ne zbashkojmë gjithmonë të bashkun, Isu Vrashiti në studion e folklorit. O ju me syrin e... Be, televizioni syri blu. Ne duhet që bashkëpunimin të kemi sa më të afërt, falimderit ka dëshmërije dhe tjetë gjithmonë anasjeltas të këne, që të zhvillomi të ecmi vërtetat i ku duhet, dhe një monolog që në radhë dhe të dëgjojmë nga tia dem. Po, para se më janë me thonë një monolog, du me thonë që kjo monolog është i shkruum nga unë, edhe interpretuum nga unë. Për tele shikus të syrit blu, po ju bëjmë e dije që pesëm për e të parë premjerë e kompone studio të Isufi, po tash e ki premjerë të intelizion. Shumë falim derit. Lutëm. Edhe është për Egzotin, kër i kumpa autobusat, kam qenë Prishtin, o i ndërru, më ka plasë që tu, edhe e kumë shkru këtë monolog, do të interpretoj. Ne do të flasim pasi të krysh interpretimin të monologut, që do të interpretojmë edhe disa gjana ashtu të shkurt. Atëre, të dëgjojmë Adem Kica me monologun e radhës. Iu, o Zot i madhë, po më rjedhin lot nga faqet, se me dry Kosova po imbyll sot konaqet.
e po t'y mosin shkret po gjaqet. Deri kur këta lotë mërgimi e lanë në Kosovën nga mjerimi. E nga gjama a madhe po të rohet moti me det kësaj Kosove kur që ndale këzodi. Në qjellët Kosovës po qan e po flutron Shqiponia, në Dardani po sjellët larg po ndihet gjama. Oh, me det fëmijën e po salindur, jetim po e lënë nana. Dëshmorët në varë po ndin këto gjama, prej varëve dëshmorët vinë zëra kushtrimi, vajtojnë dëshmorët e kombit Kosovën nga trishtimi. Por heroj, herojve në varë dritja u pas banë zoti, po thojnë, shpetoni Kosovën, thojnë shpirë të rrat e tyre nga egzodi. Edhe lisat kanë ul kry, e po na i qajnë këtë rini, po qanë plak edhe po qanë i ri. Vajtonë nusja e po vajtonë nana, i kësaj Kosovë lartë po i njëhet gjama. O, Zoti madh, po na ikin lulet e rinis, mërsin kohën e shkinis, për kafshat bukën e gojes, sot po ik popull i Kosovës, pa kur fa shprese dyrve të Evropës. Dikur shqiptart iknin nga Serbia, e sot po ikin nga qeveria. Malku qoftë mërë kjo qeveri, në i qoj poblin Serbi, tu në i rahë kjo gjandarmeri, në të kufi të markë milicës, po në vdesin shqiptarët, projeve të suboticës. Popli i Kosovës prej të merit e varfrije, kërkojnë pëshirë prej Serbije. Në dyrë Serbijës po trokasin, zori i qojnë dertë hasmi, po ja marrin shqiptart. Pasoshat me u boshkije, mër haram vota ju koftë kësaj qeverije. U dhe cia Kosovës ton, ej, ndal në egzotin Kosovë, mër hapni ja mirë ata sy, mës bani me popull trekti, se ka me ju malku e fjala, e këti buri bac u kry. Jo, jo, qeveri, basi nuk u kry, po qelni një atasy. Po qanë fëmiu digjet nana. Po. Po qanë fëmiu digjet ranja. Adem. Po më rëburë se kësaj Kosovë kur nuk jetë që gjama. Deri kur, këto janë, këto vargje janë prej zemre së burë, këto janë vargje realitet. Po të mosin shkret o gjacet, pa njerës. I kanë dez o gjacet, s'ka njerës, të o burë i dhe otë. Musë, i ndërumë. Haram vota thash ju koftë kësaj qeverije. Kujdes, duhet me i qelë këta sy, se thash kom ju vra fjallat i burit modit bacë u kry. Baci ka thonë, jo me ty mu shkret o gjacet. Po më njerës, kam donë jetën e shpirtrat të herojve, si që tha lotin e matkimit i sufi. I suf, fjallë shumë rënqetë se nga ademja, po? Oh, e këna gukit monolog shumë herë, është monolog me të vërtet. Preks. Është preks, edhe është real, dhe më nuk ka se monologet ndoj herë edhe hjeshohen, zbukuron,
Po këtë të monologu i regjisorit tonë të respektum, të s'ka hjeshim, të është realiteti. Është realiteti që ashtë. Ju pak më heret edhe kangën e këndut. Edhe kanga e... Kanë do të bëjt diqka dhe thotë, kur flitet aqë shumë me një temë caktu me aplasin edhe gjithë shqiptartë këtu në mërgatë për afërsisht njëjtën. Flasin, po nuk po ndëgjojnë. Po, me metë. Qëndërum se shumë e kjartë në pytje. Po këtu është ajo, ajo e mirë filta, këtu është ajo zana fila, këtu është gjeneza, këtu është ajo originalia, origin, fjala origin, ka kjo ardhë, do burë, dramë originale që ujmë në teatrën, njerëzit shkrimtarë, qëtarë që e kanë shkru, jo me mërë të hujat, kurse këti e ke originën tonë, edhe në, i sufi, me meti, ju, me televizionin blu, edhe unë, u ndërum, këtu për qëto vlera në sot jemi ka vlerët e mërgatët shqiptare. Këtu jenë mërgata e këndoj poetin e malë, Isof Gërallën, Bardoshin, Këndoj Zekën. Apo vrenë, shikus në ndërum, televizionit syrit blu. Këtu është ajo gjeneza, ajo thesari, që kjo studio edhe kjo televizion ju japim thesar prej mërgatës shqiptare. Ne japim thesar, japim me njerës si qeni ju. Ju lutem. Ju falim deri që mune dhe të japmi edhe një thesar tjetër me kangën e ratës, Isof. Hajde, Isof. Po, do të shkojmë kësi hu me kangën e Hysen Tërpezës, nështë anaj prejkëm do kongë me të vërtej si tjetra pësot shumë ju pak rënsi ju kushtojnë. Po na, prioriteti dhe mën është joni, dhe mën, si dhe mën, tashtë është fjallat e këndimi se tekstit nashkrujnë. Shumë ju falim dhe erës i përshëndes në emërë. Gjithë autort. Gjithë autort, se tekstit qashtë shumë vinë, bile një rast, nështë ta kom drejta dhe më të orë. Zlutë. Më thiri mu në telefon, e di që në që kam thot, edhe thash, hiq, ja ku më dhonë telefonin Ademit, ka full, e mu në Ademi vetë me full, që e ka ndje vetën, e sa rostën e kom si më thirin nonët e dëshmorve, më thirin motrat, vlaznia, dhe më në familje dëshmorve, kër ja bojnë në i kong, kuptotu në kong nuk bëj, veç, e ku më bojnë një kong, me konsultim, ju qojmë tekstet familjarve, a i një dakord, verifikoni, a në regull dhe Këj rast të më thonë, unë e poshtë Ademin që shuni, edhe... Ishmi të arë për rrumë. Me folë vetë, Ademin. Atëre, të dëgjojmë kangën, Adem? Po, të dëgjojmë kangën, edhe do të mështuë diqka. Do të thamë rastin asoj nonë. Se e nonë është të në dëgju. Atëre, pra. Se e kom genyja të nonë, po tash nonës, kur të dëgjojmë kangën, kam i të rëgupë se e kom tërprej telefoni. Atëre, pra. Të dëgjojmë kangën e radhës për të këthyje dhe të komentojmë pse është ndërprej telefoni i Ademit sot. Janë këndu shumë histori, e kem borgjë me jadhon hakun, për vatan kush ngrehi qarkun. Adletar me shpirt bujarin, histori me shkronja arin, do të kujtohet o ne për breza, burë me za, o Hysen Tërpeza. Do të kujtohet o ne për breza, burë me za, o Hysen Tërpeza.
arti adletari, hajru la mordezi bafti hajdari. Lilën besen me shoqin, shoqin, me qerim e qazim leskocin. Dy vllaznit fjaleset besen, kur zgjënda hysen terpezes. Kan foltrimat me një za, arga qkaut kur mos mjë ba. Kan foltrimat me një za, arga qkaut kur mos mjë ba. Amanet ma kalon njona, shka mbun shkrim kur mos me i ra, sma qed goja me i thon la. Si koritit par te fisit, me ja hum drenarin plisit. Dhim ti vjen trurit e gurit, me ja nu yllin flamurit. Dhim ti vjen trurit e gurit, me ja nu yllin flamurit. Ja shtat leut na i shkoj rinia. Politika e dora zez, nuk e lan mer nun tërpez. Sot lavdi i gnojmë këtit rimit, që kur si mun goj guzimit. Bel simboli shqiptaris, faqet bar të historis. Bel simboli shqiptaris, on faqet bar të historis. Me këtë këngë shumë të bukur, e rikthemi ta dëgjojmë pse i është ndërprerë telefoni. Atëherë do ta pyesim Ademin se duke ardhur këtu e ka thirrën dikush në telefon pikërisht për këtë këngë dhe pse ja keni ndërprerë telefonin Adem. Para se me hynë atë muhabet, është një dy fjalë për të madhin i sen tërpezën, që e këndun të dy rapsënt. A i ndjes post, a i nuk baca i sen s'ka vdek, sepse edhe ti kënejt me baca një sen në mërgjim, po edhe unë nuk ka një bashkëtetar, pak që i ka thonë bukës, bukë dhe ujtë ujtë që se ka respektu baca një sen. Politika dhe dora zez nuk e lanë merë në unë tërpez. Edhe rëndë të t'i vjenë të t'i sufi, gurit e drurit, me andru yllin flamurit. Baca i sen nuk ja ka andru yllin flamurit, me Shaban Pëllushën e me qetat, e veta gjithmonë kundra shkallët ka qenë. Era me shpirti posat i buri. Lavdi. Lavdi për Zotë. Lavdi, ati e gjithë të shkore. Pse, e ndërpreva telefon. I sufreshiti, më thot, urno, thot, fol në telefon se është një non e dëshmorit. Ta është po fol bëj suft, jo, tha Adem, tha fol ti, si regjisor. Aj, Demiri, si e pa temin, aj... Nezir Demiri. Po, promje kanë kushtu kongën, në zirë dhe mirit, herojt, alo, thot, oj loke, unë jam nona e herojt në zirë dhe mirit. Tham loke shushje, që dialog është, shikus e televizionit syri blu. Thot, miroj bir, thot, isholla, lumja e non që ju ka rejt juve, që ma keni në gjall, djallin,
si kur me pa të gjallë, mu ka duk që m'ja keni kënu kongën. A jo e kishtë dëgju këtë kongën? Po, kishtë dëgju kongën. Prome, edhe thot prome. Ju thira, sot ju prome kanë dëgju kongën, sot po thirë në telefon. Thot, i shala mërë zot, thot lumja e non që ju ka rritë, thot si kur me pa të gjallin, tem gjallë, kur e ka thonë që të gjallë, pat më kanë pështu lotë edhe kom tërprej telefon. Edhe ja kom do një supë. Tash, i thash i supë. Merë, janë njësa me qajtë, më pështu lotë. Se qëfar të eksit atë? Ajo tëtë i shala më rëzot jeni me ymer këtë dytë, këtë në rapsot vetëmi. Thash i supë, bima, ta përshëndet i lokën, ti ta më falë se jëmë konë në kerë e mund tërprej lidhja. O i loke, o i nona e rojtë. Nuk jëmë konë në kerë, jëmë konë ullë. Unë përshëndes nga zemra, prej këti televizioni. Po, loti mi ka ndërprej mu fjallët. Ti, shqyrë që e ke rritë atëhero, edhe e ke qitë në dritë. Lavdi. Falë pak se u emocionova, ju luta. Emocionet është normal. Po, që kjo është realitet, pse mu ka ndërprej telefoni. E sa nonat, e sa e rojtë, e sa lotin e derë, që kjoj burë, që kjoj burë, tu ju shkru, për ju të regojmë drejtë, sepse është që kjo bujari, që kjo sofrë, që kjo studio e mërgatës shqiptare, mirë fillë, pa nuonca të financave, por vetëm artë të mirë fillë, për mjë dhonë ju e të ndëruar. Shumë falimderit, shumë falimderit. Ka që të atrojët, ka jeni. Isuf, si e ndite ti atë rastin e Ademit, kura i nuk mundi klasë me Adnon, ti ju përgjigja sajnë. Është shumë interesant, jo se nuk ju përgjigja, unë se mu shumë më thirin qështo, edhe Ademin e posh një herë të kajt, edhe ishtë ta mi thonë se regjisor, si është, qyre sa heru në kajt. A, po. E tha, pse ma dhe, të në këmë tha, që ka ma dhe, mu telefonit, thash, gjove që ka thujnë nonat, që ka thujnë motrat, për kongë si për ju bojna prej mërgimit ka. Se folklor ka dhe në Shqipnije, ka në Kosovë, Macedonije, ka folklori, ka folklor. Nuk bëhet atje shumë? Po, ata është një krejt, po na e drejtojnë neve ka, unë e për ju thomë njerë, po na zdina me knu, s'knojnë atë qaqë mirë, ka si knojnë edhe ma mire, ka si, ja valla, juve na ju kena zgjellë, po kena qef prej zonit juve, me pas një kongë për djalin tonë, me pas një kongë për babën tonë, me pas një kongë për motrën tonë, me pas një kongë, edhe unë musë për ma bënë goja, asë me metit, asë në stafi që aty, së për bënë mu goja, me thonë, jo vëllë, së për ta knojna. Unë për veti, momentalisht, nuk moj me thonë jo, asë kuptotën vetë së të dhej. Në të ata e kërkojnë të kju dhe ju, në basën dhe i, e kërkojnë një zgjidhe të shkrimi, konsult me mu, në skenar, ullën, thotë, qdo tekst që vjen i sufi, thotë, e kontrolojnë, e kontrolojnë, e shqyqoj, mos ka, se na imit, arti është ndalë për politikës, po dhe mos haro, sepse arti është opozit, për shtetin. Ne jemi ty, po, pa diskutim, ne vetëm se jemi duke i shprehë në djenjat tona artistike, jashta politikës, e ata cilë në shqyqojnë dhe në dëgjojnë, me sigurit dhe të pranojnë realitetin e kangës, realitetin e fjales, realitetin e lotit që pak maherët edhe rodhen nga syte e Ademit. Oshtë interesant, në është ta bon me cik, edhe këto, isha të shkru me një për vlaun e vetëm shkruj ke një motër, një kongë edhe, ishmi të dhomë ditës, edhe bashurët e më thotë, më dollën lëtha qka po kanë. Unë veç besë shkrujësha me ta, edhe u emocionova, dhe thash qaj, thash, letëzajtë për qka po kaj. Ja nisi, edhe e ju më shënësit lëtë tha, po kusha kështu, thash qaj, thash, po kanë qefna me ju bo kongë. Ma dosh në vetyjnë, si kanë dhonë gjonë ma qëtrajt, kanë dhonë jetën për këtë lirit. Po du me thonë diçka, veç pak të falë, Suf, se indërumë, se duhet me i thonë të gjona. A di pse? Sepse është komercialja dhe është edhe arti. Nuk luhet, eroj asë nuk shitet, asë nuk blehet, po a i ka lindë. Me eroj, duhet me pasë në kujdes. Ka lindë për mëzë të vdekur kur. Asë të kurë. A da kanë një për më të jenë pat dekshëm. Për atë, këta bura, ja japin hakun, pa në onca komerciali, por vetëm me zemër. Do të të familje kërkojnë nga ju, jashta shimull kohës mundit edhe ato cilët i bonin ajo dëshira atynve dhe ju, këto jashpërbleni. Po, gjithmonë. Po, edhe ju falimderoj, si nga zgjellin neve, a mo së mëjtë ashtë me edhe... Se së është herë pasim, keftu shumë herë, po
edhe na po kena angazhime edhe unë edhe Mehmeti, është një falimderim edhe ty në emën të regjisorit Ademit, zotëri Ademit, në emën të kolegët të Mehmet. Falimderim edhe për ty, kjo kontribut është ti që ka ke bërë sot për neve, për shumë, veç i lumi zotë tash për bleft, tash ti, nas mujna. Bo, aki vje kuha e shef vetë një kursi... Do të shpërblemi anas jeltët, që unë ndjek knasin, jeni gjithë mund të mirë së ardhën, po unë jem i bindun se edhe do të mirë më pritni edhe ju, atje tek ju, do të jema atje një njëre. Pa tjetër, studio. Studio e mërgatë shqiptarë është e lidhur ngusht me syrin blu. Pa diskutim. Këtu është studio e mërgatës, që ku është? Këtu është, këtë televizion, nëse më falë, i thashtë dhe i sufit rrugës të arda, është i suf. I ndërumë, nëse nuk jënë mediat, nuk në shofin njerëzit. Shumë e vërtetë. Që është zotit ashtë që kemë televizion, për me paku është studio, mi aftë tërgu vizualitet, një vizualit. Edhe këto kamera dhe staf ytë, që e përë përshëndesh nga zemra, jënë aty, bashkë me mu, unë jam regjisori i krejtve, edhe i këtuit, edhe jeti, unë jam regjisori juj. Unë jam shkollu për juve, edhe mundin për juve të me edhonë. Ne jetojmë zbashku. Në bashkim. Ne do të mbetimi zbashku edhe i trasim gjithë edhe ata të tilpë nuk jonë. Nuk kanë qenë. Apo nuk kanë qenë, leta fronë zbashku me ne të ecim, të rukëtojmë ati në vendin e caktumë. Unë këshë me thonë, ju lutëm si cilin në ta zonë, në ta gjemë venin e vetë. Zanotin e vetë në të shkonë. Ku e ka venin? Lutëm. Hajde, edhe kemi mesë për para. Kemi mesë për para, Jusuf, me cilën gangë do të esim tash për para? E tash, me me të mbarbit do këngë një, në gëndojnë edhe këngë të vjetra, e kina në qëmë dhe gëndojnë. Ne me dëshirë, me siguri edhe shikuesi do të ju mirë presin me një këngë vjetër. Po, dëshira, po, pasi, në ka unë mullësia me qenë prezent këtë studio mrekullueshme, ta shënë njerë të fërmëtër nga zemra, i mërëme një dy kangë të vjetra. Një dy kangë të vjetra. I mërëme? Hajde pra, i mirë presim këto dy kangë të vjetra, ademe. Zemra ju knuft. Jënë knu edhe për ma për para, ta shënë pjaktualizojme. Atere pra, ti do gjojmi këto dy kangë. Prilet dit
Ajde shkojm, ajde shkojm një di sot e malësise. Atje ku vashat na i binot e cise. E miron mo i bi, një dë shtatin ose lëvi. E zemrën time mo i shmake shkri. E zemrën ti me moj shmak e shkri. Bachet bukur në robojlia, ajde jaman. Ajde jaman. Ajde jaman, zemra to na flako na i kale, ajde jaman. Ajde jaman, fjale besja majna shikun, ajde jaman. Hajde jaman, hajde moj uno te du, besa moj shumë te du, do gje vetër me fike mu, hajde me fike mu. Hajde moj uno te du, e
Zeza moj shumë të du Do gje vetër me fike mu Hajde me fike mu Atëre Isuf edhe Mehmet Shumë faleminderit Nga sjellni aq atmosferë të këndshme Dhe jemi bindur edhe për teleshikuesit Do t'jenë krenar që ju në Zvicër kultivoni këtë muzikë të mirëfillt, popullore, shqiptare, kombëtare, dëvjetër, këngëtarve që me vlerë jetojnë dhe i nderojmë gjithmonë. E, Mehmet, ti me një qifteli shumë të vogël, vla, ku e ki gjetën këto? Unë i vogël, qifteli në vogël. Këtë qifteli e kam kujtim nga AGM i Tiranës, a i në 56 në kapasik prej Kosovës, ka shku në tirë në Shqipëni me jetu. Koarankovicit. Edhe a i ma ka, bile ashtë e shkru me gjithë, mirë po unë pasivisa së në ledzoj, a i ma ka dhuru këtë qifteli, e ka maru e... Në cilin vit? 92-ën. Dhe të 92-ën, a gjajut në Shqipëri? Isha dhe unë në Shqipëri atë në atë kohë. Te Agja dhe ma dhoraj këtë qifteli. E përshëndesim Agjin. Indjeri ka vdek, po djemët i ka në New York, në Amerikë, i përshëndesim dhe djemët e tina. Atëre i përshëndesim familjen të Agjës dhe gjithë të afërmit. Pazli Ramadani. Agja jem. Roft. Falem dhe jes. Që se më lejo, të më falë. Ja këna bo dhe kongën. Po. Për Pazli Ramadanin. A do një kongë shumë e mirë. Po e kanë CD në albumin e më ramë të asë se këna po, dhe ta herën. Emisionet tjera, dhe ta prezentojmë të këtë. Se dhe a i ka luftu në kohën 41-45. E për atë edhe ka ikë atje. Edhe ka ikë në Shqipët se viti që është, 1956 që është. I qovë dhe më i letë. Falënderës. Adem, në thuj disa fjalë, po këta në prënë në atmosferë jashtë se kun ishtë mirë. Po, ndërruar gjithë më të ndëronë, dhe është krenari e madhe me Me qenë mesin e rapsodë. Vërdet. Për Zotën, për skajt, krah t'yne, onë që të shkënatësi. Në sëpari, fryma t'yne, diafragma, porosia t'yne, instrumentet, është shumë knatësi. Nuk kam fjallë për me përshkru këtë atmosferë. Sëpse, për Zotën, adiqysh, tash ku dalë mjashtë në adim që jemë Zvicër. Mendojnë që jemë në vend lini, o i ndërru. Si dalë me qëta shjasht, of, nuk kokmi në Kosovë, po kokmi në diasporë. Ne mendojmë se imi në atë shtëpine vjetër, akoma atje... Pa noda, o, noda, o, burë. Ot. Me atë kubën e nëzëjtë, ku e kuqe. Nëzgajt, o gjakut. Ku atë drut, i po që matim brenda dhe nga njere mishin... Kaftor. Vesh knatësi. Shumë falimderit, rofshit, gjithmonë, une... Falimderit dhe për juve... Une jom për afërsisht gatin përfundim të emisionit, me sigurina kemi atë shumë të flasim, sepse ndjejmë malin, mirë po kjo do tjetë një fillim për të vazhduhe ma tutje herëve tjera, Isuf. Pa tjetër. Une ju falemdroj nga zemra që ishit sonte me ne, që ishit me shikëtjuesit e radhe televizionit zbashku, një ko gogja që ndoshta dhe me gujtë, se është ko... Na i kim tirë që qëndrojnë ama shumë ullë. Do të ju tirë që t'i gini një që... Në mësu në përhoda me meti i sufi. Ade, une të falemderoj edhe prej teje. Falemderit shumë. Që ndatë kohën t'jeni këtu zbashku, që ndatë kohën... Lutëm. Të t'i afroni edhe të leshikuesit sa ma afer, të tregoni vërtet edhe pak biografin të adimi kush është i Sufi, kush është Mehmet, i Ademi, e Musliu, e tjetëri këtu në Zvicër. Unë e vetëm se ju kësha pytë keni diçka për të shtu, sepse misafiri gjithmonë ka pak atë fjallën vendimtare ku duhet t'ja japim dhe të nderojmë. Po, unë të kisha falemderu edhe njëherë, mënyrë publike, gjithë adhërust, shikust e televizionit Syri Blu, kuptot, thash edhe maherët,
bo aki mas shumë kohë e din vetë që ka ke bo, jo vetë me misionin tonë, po me gjitha misionin që ka bon për rujtjen e traditës, rujtjen e gjitha të mirave shqiptare që janë. Njerët i kësha faliminderu gjitha ta njerës si përna përkrahin muë dhe me metin, sidomos në kongët folklorike, kësha përshëndesht nga zemra gjithë se përkrahja tyne edhe në përna inspiron edhe ma shumë që të punojna për rujtjen e kongës, i kujtojmë gjithë ata matë dashurit tonë, si si janë mesin tonë, me 2-3 reshta nuk bëdë nami se ja u kënojmë na për neve, po vinë emocionet e ta, dikujna i vjen qaq mirë si i do këtë si unë gjallaj dëshmora, po i njeri si na po i kënojmë ata reshta, kuptot me shkrime, edhe ata i falimderojnë nga zemra, edhe ata njerë si po na i shkrujnë, po na i dërgojnë tekstet, falimderit edhe regjisorit, si përna rënë gati, ka nërë përna ngre veshin, po... Jo, përna uza. Përna duran, natur t'jena se... Në i falimderoj shumë, Isuf e Rashidit për këto fjallë mirat në grohë ta. Në, me sigurit dhe të vazhdojmë herën tjetër, këtu ku këmim betën, sepse ka shumë qka të folet për Isufi. Atere pra, me me të drejtojmë edhe t'yje, ke ti diqka përmeshtue dhe ta regjisorin dhe ta lomë të fundit, se përshaj dhe ta përmbyllë këtë punën e juve me sigurit. Baklova e mrabta, ha? Jo, për përfundim, ju përshëndes juve, ju falemderit shumë për ftesën, mikpritjen, edhe stafin juve që kanë hupë këtë kohë, derin këtë kohë, dhe më thonë në gërën bramje, ju falemderit shumë për gjithë stafin. Falemderit stafi. Falemderit stafi. Ju përshëndes, falimderit shumë. Shumë falimderit, ishte knaqësi, unë e parësat ke lejt e ademi, ishte knaqësi të ju kemi juve dy. Falimderit. Zotë ju rujt dhe zani ju vazhdoft sa ma gjatë dhe ma larkë. Falimderit. Falimderit shumë. Adem. Për fund nga zemët falimderoj shumë për ftesën dhe ju falimderoj këta dy rapsod që në izbukurun këtë natë, stafi që në izbukuroj edhe këtë natë të mirë. Një përshëndetje, unë si regjisori studios, ju falemderit juve sponsor për dy albumet që na keni ndihmu, nga zemre ju falemderit unë si regjisor, edhe mos ndali, ju lutëm, krejt, o regjisort, jon, oficera, sepse kërkojnë municion, ju sponsor. Edhe për syrin blu, urnoni, ju falemderit nga zemra, edhe për studijën e mërgatës, mos në aroni, pa juve nes mundimi me egzistu. Tu jemi. Shumë falimderit. Vetëm ju lutëm dimën e juj, pak, pika, pika, mushet, pusi. Na kërkojmë nga ju, ju me na përkra. Punën, na e vjopë. Ju pak, financë, na shumë punë, edhe qashtë të punë. Shumë falimderit. Respekt. Ishte knashtësi. Respekt. Atere pra, teleshikues të radhe televizionit Qyri Blu, paraset në dami, une dhe të apisi Sufin dhe Mehmetin me një kang live për të përfundu e këtë emision. I falem ndërën nga zemra, ishte knaqësi ti kemi këtu. Une thomë miru pafshim që të takomi herëve tjera. Prandaj me i Sufin dhe Mehmetin jurojmë një kohët këndshme dhe gjithat mirët. Lartë e mojnon, djeli nuk më ngëro, kur zhohem nga gjumi, e ti nuk të shof. Dalin parasive, në natë Kosovare, tu e prit me vite, në sënë e dritare. Ohej, oj Kosovanon, në zemër të kam, ty është Armenia, e janë ravet e mija. Ohej, oj Kosovanon, në zemër të kam, ty është Armenia, e janë ravet e mija.